Në mjedis e senatit italian në Rom, u zhvillua një veprimtari për promovimin e botimit në gjuhën italiane të librit Politika si ide të Valentina Leskaj. Në këtë veprimtari të zhvilluar në senatin italian, morën pjesë senator, deputet italian dhe shqiptar, diplomat, studiues, përfaqësues të medias dhe botues. Veprimtaria nisi me fjalën përshëndetse të senatores Gisela Naturale, e cila fillimisht theksoi marrëdhëniet e shkëlqyera mes dy vendeve Italisë dhe Shqipërisë. Në vim duke folur për librin Politika si ide të Valentina Leskaj, e konsideroi atë si një dhuratë të çmuar, të cilin pohoi se e kishte lexuar brenda një nate. Ajo është shpresë se ndihet shumë pranë autores, pasi në këtë libër gjen vetveten, sepse kush bën politikë për pasion, e nis nga çështjet sociale. Senatoria Naturale nënvizoi se politikë nuk është vetëm ajo që bëhet në sallën e parlamentit, por është mbi të gjitha ajo që zhvillohet në shoqëri mes njerëzve. Libri më dha mundësinë të vlerësoj autoren si grua, personalitet edhe politikane, pohoi senatoria italiane. Arnaldo Lomuti, president i grupit ndërparlamentar të miqësisë Itali-Shqipëri në parlamentin italian, gjatë fjales përshëndes se u shpreh. Jam i knaqur për këtë veprimtari që ka për protagoniste Valentina Leskaj, autore një libri shumë të bukur. Prej këtij libri kam mësuar shumë se si duhet jetë koncepti i politikës. Më ka pasuruar bagazhin kulturor dhe politik nëpërmjet përvojës që sjell një grua që i ka kushtuar jetën politikës. Në faqet e këtij libri gjejmë refleksione, siç është edhe titulli i tij, që në fund na çojnë tek koncepti thelbësor, tek demokracia. Më pëlqejnë edhe referimet që autoria bën ndaj filozofëve të ndryshëm. Ne jemi në krahët e Shqipërisë. Ne duam ta shoqërojmë dhe mbështesim atë në rrugën që do të sillë popullin e Shqipërinë mike në xhirin e familjes së Bashkimit Evropian. Raportin mes dy popujve dhe dy vendeve preferoj ta shpreh me një fjalë të vetme: miqësi. Në veprimtarin e zhvilluar në Senatin italian mori pjesë edhe deputeti Armin Pëllumbi, kryetari i grupit bilateral të miqësisë Shqipëri-Itali. Jam i kënaqur që ky promovim bëhet nga dy grupet ndërparlamentare të miqësisë në dy anët e Adriatikut, të shpreh ai. Nuk ka më mirë se kur ky bashkëpunim ka si piknisje kulturën. Duhet veçoj vlerën e këtij libri në rrëfimin si një prej protagonisteve të spikatura të tranzicionit shoqërisë shqiptare, sfidat me të cilat u përball vendi dhe sprovat për të pasur një demokraci funksionale. Ky libër më ka bërë të reflektoj, sepse vali me urtësinë dhe përvojën e gjatë si aktivist e shoqërisë civile, politikan e karriere, socialiste e mirë, i trajton në një kontekst interesant dhe analitik. Ideja e saj për politikën është shumë e qartë, ashtu si dhe përpjekja për të gjetur një ekuilibër mes politikës dhe historisë. Është mbreslënës rrëfimi mbi ndjeshmërinë dhe reflektimin që i ka bërë kontakti i drejt për drejt me politikën dhe njerëzit, votuesit, i cili pa diskutim të ndihmon të kuptosh më mirë disa dinamika dhe për të bërë një analizë që mund të shkojë përtej objektivitetit të fakteve, se cilat janë nevojat e popullsisë, çfarë mund të bëhet realisht për vendin dhe rrjedhimisht të kuptosh më mirë aspekte të vetë politikës. Pavarësisht historisë të zhvillimeve politike dhe shoqërore, marrëdhëniet mes Italisë dhe Shqipërisë kanë qenë të shkëlqyera. ADN-ja e përbashkët, shumë e ngjashme mes dy popujve, pavarësisht ndarjes nga deti, ka bërë që raporti me dy vendeve tona të jetë i thellë dhe besoj fort se edhe libri i Valit do të ketë një kontribut të çmuar në njohjen më shumë të Shqipërisë. Ky libër do të ndihmojë lexuesit italian të kuptojnë më mirë evoluimin e demokracisë dhe të shohin ndryshe zhvillimin social-demokratik të Shqipërisë. Unë besoj fort se përtej ndërveprimeve ekonomike apo shkëmbimeve diplomatike, kultura dhe libri janë dy armë që bashkojnë më shumë dy popuj. Ndaj besoj se përkthimi i këtij libri në gjuhën italiane do të ketë një kontribut sa do modest në afrimin më shumë të dy vendeve tona. Të pranishmi të përshëndeti edhe ambasadorja e Republikës e Shqipërisë në Itali, Anila Bitri. Libri është sjellë për lexuesit në gjuhën italiane nga shtëpia botuese Bonanno, një entitet mjaft i njohur themeluar në fillim të viteve 70 të shekullit të kaluar. Presidenti i saj, Mauro Bonanno, vuri në dukje se përkthimi i librit të zonjës Leskaj vjen në vim të angazhimit të gjatë në fushën e promovimit të kulturës, historisë dhe botimeve të autorëve të mirënjohur si Gisalberti, Spadolini, Frosini apo Romeo. Libri Politika si ide kanë gjallur interes tek lexuesit. Në promovimin e librit foli edhe botuesja Irena Toçi e shtëpisë botuese Toina.
Shkrimtarja Diana Çuli, duke folur për botimin në gjuhën italiane, vuri duke se libri është një reflektim dhe një analizë kryesisht mbi politikën e këtyre dekadave, mbi demokracinë, mbi sfidat që shoqëria shqiptare përballoi në këto 30 vite, mbi dyshimet që na mundonin që në vitet 90, kur tokfjalësha demokraci përfaqësuese, demokraci pjesëmarrëse dhe demokraci funksionale dëgjoheshin për herë të parë në mjediset shqiptare. Pjesëmarrësit ndoqën me interes të veçantë autorin Valentina Leskaj, e cila që në fillim theksoi: Ndjehem shumë mirë që botimi i librit tim jashtë vendit për herë të parë nis me Italinë dhe jo rastësisht. Jo rastësisht sepse Italia dihet që është partneri ynë strategjik, po ka edhe një ndjesi të veçantë. Ka një ndjesi të veçantë që ka të bëjë me marrëdhënien njerëzore mes dy vendeve, mes Italisë dhe Shqipërisë, që i ka përcen, do të thoshja, kufit burokratik, ndonjëherë kufit edhe institucional. Marrëdhëniet midis dy vendeve në fushat ekonomisë, të kulturës, po pse jo edhe ato të sigurisë, janë të shkëlqyera dhe kështu janë marrëdhëniet tona, do të thoshja, edhe ato në nivel ndërkombëtar, qofshin dy palëshe, apo qofshin në organizatat ndërkombëtare, duhet ta theksoj sepse është shumë e rëndësishme, ku shpesh, edhe pothuajse gjithmonë, ne jemi në rezonancë, rezonojmë në vendimarrjet e institucioneve ndërkombëtare. Është rëndësishme natyrisht për të dy vendet. Italia ka qenë avokatja jonë dhe mbetet avokatja jonë në proceset integruse, po për mua ajo që është më e rëndësishme është fakti i mbështetjes për të bërë gati që Shqipëria të integrohet. Pra, çka do të thotë mbështetja në reforma dhe në proceset demokratike të një vendi në tranzicion. Dua të them se libri nuk është i memuar, nuk është i libër kujtimesh, nuk është i libër për mua. Përkundrazi, është një libër dhe një refleksion për disa nga çështjet me të cilat përballet shoqëria shqiptare, por do të thoshja që kanë qenë edhe pjesë e rrugëtimit tim politik, të aktivizmit, apo edhe të rrugëtimit tim akademik për disa vite. Janë çështje që lidhen me tranzicionin, çështje që lidhen me mënyrën e funksionimit të politikës në Shqipëri, po disa herë jo vetëm në Shqipëri, me pjekurinë demokratike të vendit, me kulturën e dialogut politik, me zhvillimet demografike që besoj marrin një kontekst të rëndësishëm në këto kohë, jo vetëm për Shqipërinë. Libri ka dhe një dimension krahasues që lidhet me eksperienca dhe modele të vendeve të tjera që kam fatin t'i njoh edhe për shkak të aktivitetit tim. E sjell këtë eksperiencë jo thjesht si një kronik udhëtimesh, po si një nevojë për reflektim në sjelljet e politikës tonë, që në disa raste ka mbajtur peng edhe proceset integruese, për hir të së vërtetës, duhet ta pranojmë, e ndonjëherë për interesa të ngushta të politikës së ditës. Jo rastësisht libri hapet me një vlerësim të Václav Havelit për demokracinë, i cili thotë se teknologjia e demokracisë është e pa konceptueshme pa kulturën demokratike. A e shohim ne gjithmonë këtë kështu? E kam të vështirë ta them për një vend si imi, për një shoqëri që ka një trashëgimi, do të thoshja, deficitare në fushën e demokracisë, ku eksperimenti komunist u zbatua në formën më ortodokse ekstreme. Kjo rrallë natyrisht vjen edhe si arsye e lodhjes së zhgënjimeve të shoqërive, jo vetëm të vendit tonë, por të shoqërive që dolën nga komunizmi, të cilët kishin pritshmëri të larta. Kishin pritshmëri të larta sepse për hir të së vërtetës, shumë nga ne besuan ose e pan demokracinë si një moment, jo si një proces. Pas mbarimit të veprimtarisë promovuese, intervistuam disa prej pjesëmarrësve, të cilët folën mbi librin e Valentina Leskaj, Politika si ide. Gazetarja Ana Latanci vlersoi:
Secondo lei questo libro è un caso che da scrittrice porta in evidenza il fatto che a sillo che libro dëshmin se politica jo vetëm ndan, por edhe bashkon. Certo, assolutamente sì. Penso per tutti gli italiani che avranno voglia di leggere questo libro. Çështjet e trajtuara dhe të eksploruara nga Leska janë të qëndësishme për problemet me të cilat përballet komuniteti shqiptar që nga krijimi i shoqërisë civile. Autoria paraqet ndërveprimin me dinamikën sociale të Shqipërisë së djeshme dhe të sotme, duke nënvizuar dallimet dhe ngjashmëritë dhe duke bërë një referencë thelbësore për rolin themelor të politikës. Një nga aspektet më të dashura për Leskajn që sipas ai i kanë dhënë mundësinë të njohë Shqipërinë e vërtet janë marrëdhëniet ndërpersonale, ato të kontaktit të drejtpërdrejt me njerëzit, që është e vetmja mënyrë për të kuptuar realisht se çfarë mendojnë votuesit, cilat janë nevojat e popullsisë, çfarë mund të bëhet realisht për vendin dhe rrjedhimisht të kuptojnë më mirë aspektet e vetë politikës. Ftesa e qartë e Valentina Leskaj për të ngritur një diskurs politik më serioz lind nga reflektimet mbi mënyrën se si funksionon politika në Shqipëri, e cila duket se, sipas vizionit të saj, i qëndron parimeve të një demokracie minimaliste. Bazat e një dialogu real duket se mungojnë, duke mos lejuar që politika të pohohet për atë që është. Politika si ide është një histori e evolucionit të shoqërisë universale dhe shoqërisë shqiptare në veçanti, me tematika të ndryshme që variojnë në kohë dhe vende me një kontribut të konsiderueshëm kritik. Prezantimi i librit Politika si ide përbën një shembull të mirë, një model të ri të mendimit politik, analitik, reflektimit shqiptar për 30 vitet e historisë që ne po jetojmë, duke i ndarë në një gjuhë të huaj, në italisht, në vendin fqinj, ku jo vetëm për shkak të pranisë së komunitetit shqiptar apo atij historik arbëresh ka sensibilitete të forta dhe të afërta, por për shkak të llojit të marrëdhënies që ne kemi ndërtuar midis dy vendeve, jam i bindur që ky botim do të gjejë interesin jo vetëm të qarqeve politike apo studiuzve të shkencave politike dhe sociale italiane, por edhe interesin e qytetarit italian që dëshiron të afrohet Shqipërisë, jo vetëm për turizëm, për një udhtim kulturor, por për të njohur mendimin ton, shpirtin ton, të përditshmen ton. Prezantimi i librit Politika si ide i zonjës Valentina Leskaj në Senatin italian është një ngjarje sa politike, aq dhe kulturore, shumë e rëndësishme dhe shumë e veçantë. Në dijenin time gjatë gjithë këtyre viteve është hera e parë që bëhet një prezantim i tillë brenda mjediseve të Parlamentit italian me praninë dhe me idenë e organizimit nga vetë grupi italian i deputetëve, i senatorëve, pikërisht ata që përbëjnë edhe grupin e miqësisë shqiptaro-italiane, italiano-shqiptare të dy parlamenteve tona. Ata ishin iniciatorët për të prezantuar librin Politika si ide në gjuhën italiane. A mund të konsiderohet libri i zonjës Leskaj si një prodhim që është shkruar me gjuhën e dashurisë, duke qenë në llogoret e politikës aktive? Mendoj që është një rast të jetë i veçantë edhe për politikën shqiptare, që ky libër të shkruaj do duhet të ishte mbas ti një autore me përgjegjshmëri politike dhe shoqërore si ajo e zonjës Leskaj. Mendoj që është një libër i veçantë për botën politike shqiptare, për mënyrën se si trajtohen problematikat politike dhe zhvillimet shoqërore të Shqipërisë dhe të rajonit e më tej edhe të Evropës, duke u parë në një këndvështrim krejt të ri. Së pari mendoj që është një kontribut në komunikimin kulturor midis dy shoqërive. Libri i Valentina Leskajt, nga ana tjetër, është një mundësi e mirë për të reflektuar lidhur me politikën, modernizimin e politikës dhe shoqërisë në mënyrë të veçantë në Shqipëri. Dhe duhet të bëjmë parasysh faktin këtu që Valentina Leskaj është një nga protagonistët e njohur të politikës shqiptare, të tranzicionit shqiptar, me kontributet e njohura në modernizimin e shoqërisë shqiptare, jo vetëm me aktivitetin e saj politik, por
edhe në angazhimin në për modernizimin e shoqërisë shqiptare në një tradicion përgjithsisht të vështirë. Dhe mendoj që zera dhe kontributet si kontributi i zonjës Leskaj ka qenë i njohur për modernizimin dhe për sërën një lloj konsensusi në politikën e Shqipërisë, e cila, për thënë të drejtën, është karakterizuar gjithmonë nga një konflikt i thellë politik. Dhe besoj që kontributet të tilla në së pari në politik, por edhe në shoqërinë shqiptare kanë ndihmuar, si thua, për një lloj tensionimi dhe si thua për zbutjen e një konflikti politik, i cili për fat keq përgjatë tranzicionit shqiptar ka gryer në një farë mënyre edhe besimin e publikut tek politika. Dhe mendoj që ky libër është një kontribut i mirë edhe për gjeneratën e re që dëshiron të angazhohet në politik. Te sigurisht është një situash një mundësi e mirë që u ofrohet gjeneratës së re, leadershipit të ri dhe për një numër çështje të rëndësishme me të cilat ballafaqohet sot shoqëria shqiptare, por në fakt edhe një numër edhe shoqëri të tjera perëndimore dhe të konsoliduara. Libri prek në thelb çështje mjaft të rëndësishme që kanë të bëjnë me zhvillimin e modernizimin e shoqërisë, me zhvillimin e politikave. Dhe ajo që do të theksoja, do të nënvizoja është dhe një qasje krahasuese në fakt që libri ka me politika dhe me zhvillime në shoqëritë e vendeve të tjera, e cila vjen për shkak të përvojës politike që zonja Leskaj ka patur, jo vetëm në parlamentin shqiptar, në shoqërinë shqiptare, po dhe në pozicionet e tjera që ka pasur në marrëdhëniet ndërkombëtare të Shqipërisë. Me të drejtë thuhet që kultura është një instrument bashkimi mes popujve. Çfarë solli ky libër në Senatin italian? Kultura mbetet ura më e rëndësishme mes popujve, sidomos fjala. Resia që mbart ky libër nga arsyetimi dhe nga ato që u dëgjuan është rëndësia që i jep mënyrës së komunikimit. Të flitësh në një libër për të drejtat e gruas, për aktivizmin social, të flasësh edhe për mënyrën e të shprehurit, kjo është rësia. Dhe më thanë që Shqipëria bën hapat e saj, përsa i përket edhe mënyrës së komunikimit. Edhe gjuha me cilën e shkruar libri dhe mesazhet që përcjell përbën njërësi. Absolutisht, mendoj se po, sepse kemi nevojë edhe për kulturën e politikës, pavarësisht. Aspekti kryesor këtu është edhe ndarja se si vjen dhe arsytohet e majtave e djathta. Ajo e majtë e djathtë që edhe sot në tekstilin politik shoqëror, por në nivel botënor, vjen edhe humbet. Është për të vlerësuar edhe një anë tjetër, kur autoria thotë që e majtave e djathta në Shqipëri janë të barazuara dhe të bazuara mbi të shkuarën. Eksperienca e përkthimit të librit Valentina Leskaj ka qenë një eksperiencë veçanërisht e këndshme. Mudha rasti dhe falenderoj shumë për këtë rast të kem të njoh më nga afër eksperiencën e një politikaneje dhe aktivisteje të ditës së parë. Ishte një kontekst që nuk njihja shumë, ndoshta edhe sepse i përkasim gjeneratave të ndryshme, dhe është një prej arsyeve pse doja fort që të përktheja këtë libër dhe uroj me gjithë qejf që të mund të përkthehet edhe në gjuhë të tjera të njihet edhe më tej. Ashtu sikur se u tha edhe në Senatin e Republikës sot në Itali, në Rom, është një rast shumë i mirë ky libër për të njohur më nga afër, më mirë, ndoshta edhe më drejt realitetin politik dhe kontekstin politik dhe tjetës së impenjimit politik në Shqipëri që nuk është ende i njohur. Ndaj, librat të tjilë janë mëse të mirë pritur dhe me sa pam sot janë të gjithë shumë të interesuar të njohin më nga afer vëndin tonë, vëndin e Shqiponjave. Nga ana e tematikave që përcjell, nga ana e ideve që trajton, libri është shumë interesant edhe duke pasu parasysh tendencat e sotme në politikën botërore, jo thjesht shqiptare, apo rajonale, apo europiane, është shumë interesante të dish më tepër edhe për realitetin shqiptar, pasi probleme si personalizimi politikës, populizmi, gjua e urrejtjes, si është një nga elementet thelbësore të librit të Valentinës, të jenë gjithmonë në pjesë e debatit
tonë të përbashkët, pjesë e debatit publik, dhe mbi të gjitha të arrijë në selit ku ligjet bëhen dhe ku merren vendime për të ardhmen e të gjithëve, mbi të gjitha për të ardhmen e më të rinjve. Ne jam shumë e kënaqur që mora pjesë sot në këtë aktivitet dhe uroj të shoh gjithmonë më tepër aktivitetet si ky sot mi. Veprimtaria u transmetua drejt për drejt nga kanali televiziv i Senatit Italian, si dhe mediat të tjera elektronike e të shtypit të shkruar.